Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Bie nga lartësia në vendin e punës, humb jetën 19 vjeçari. Kosovë, një 19 vjeçar ka humbur jetën në vendin e punës. Ngjarja ka ndodhur në Prizren dhe personi që humbi jetën quhej Klodian Zogaj nga fshati Ladrov, transmeton Shikopik News. Edhe pse ambulanca me mjekët kanë arritur në vendngjarje, i riu nuk ka mundur të jetojë. Policia ka shkuar në vendngjarje për të hetuar shkaqet e tragjedisë. Pas verifikimeve në vendngjarje, është arrestuar edhe pronari 19 vjeçarit dhe është dërguar në paraburgim. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.